kon njëri, pej para luftës nuk u kon këtu heq. Heq nuk u kon, s'ka ekzistuar. Pronë nuk e din ku e ka, është përfitues si shtëpis. Kom me pritën jetën ta mamë hir, nuk e di. Fani se këtu veç po dalin zona që duhet me dhënë parë me fitu shtëpinë. Po na imbura shi mrena. Shtëpit me qati të dëmtuara, pa dyer dhe pa dritore, të dëmtuara gjatë kohës së luftës, janë shndruar në shtëpi të bardha në Mitrovicë të Veriut. Kjo sepse qeveria Kosovës kishte ndarë 1 milion euro për renovimin e tyre. Mirë po jo të gjithë banorët e kësaj zone e kanë pas këtë fatë. Banorët e komunës e Leposaviqet po pretendojnë se me gjithë kërkesave të tyre të vazhdushme për renovimin e shtëpive të tyre, asnjë nga ato nuk është plotësuar. Të njëjtit janë të detyruar të banojnë me qëra në Mitrovicë, e disa nga ta banojnë në shtëpit e vjetruara në Leposaveq. Gjithashtu, këta banorë pretendojnë se antarët e komisionit nuk kanë qenë asnjë anë terren për të verifikuar se cilët banorë kanë të domosdoshme ndërtimin e shtëpive. Jam aplikuar si tri herë që kom aplikuar për me marë shpinë në fshatin Bistrisë. Mu ka bon një pa drejtë. Këtu sosta mërmenja. Këtu edhe po shifet si veni edhe këtu prona, ku jëmë kallë, ku jëmë dje, ku jëmë kallë aplikus, që tri herë nuk jam përfitus i këso shpije. Asë një komision të une, jo vëqë të une, po në 5-6 shpi nuk u shku me këqyrë, a kanë nevoj për mi verifiku, a kanë shpi, a s'kanë. A duhet me jëndërtu, a s'dohet. Ka njëre, pej para luftës nuk u konë këtu heqë. Heqë nuk u konë, s'ka ekzistuas, për une nuk e din ku e ka, është përfitues si shtëpisë. Ankesa jonë është dyer ka apliku buri për me bomere me të shtëpinë, si na pranu, asë një herë. Këtë herën e fundit që qeveria pra i ka nda paret për me renovu që të shtëpia, keni apliku? Po, keni apliku, po si na pranu. Cila ka qenë përqitja ty ne? Po, ka të nga që vina këqyrëm edhe mo nuk erdhe me po. Pe gjda ndërtim që u bo, pe mas luftën e kurës s'kom përfitu kurëgjë. Jo shtëpi, po absolut zero kurëgjë s'kom fitu kurëgjë. Fazën e fundit kom apliku që 3 herë, kom e thonë komisioni nuk asë në kanë këta këtu kurë. Kom e thonë neve, disa njerë, dikush për i bënë ka 4-5, nuk e di arsye në qashtë problemi këti komisionit, që nuk delë me i verifiku senet që shjenë. Që të herën e fundit, që i kanë marë. Kjo është një loj skandali. Shemu ka që i kanë marë për një familje 3 shpi. Ka dy, ka që i ka mërë bure grue, ka një shpi. Unë e për reti, kur gjës për ankurën a përkërkon, pse kanë mërë. Mirë për reti, pse unë nuk, pse musë më kanë qitë. Shpi teme nuk kam, nuk mërë për qëta ku më apliku. A keni banu në erë me qëra në Mitrovicë? Po, deri so vite? Dikon 17 vite. A ka pagu dikur qëra për juve, apo e keni pagu juve? Unë vetë krejtë, gjithë unë i kom paguve, edhe në vështër 7 vjetë i kom që i kom banu, kretë me dokumenta i kom, që të 8 vitet e fundit e kom bo një zgjidhje, të kallëzova me kredi. Nëse veç vendosët edhe ja ndërtojnë edhe juve shtëpinë, që shkeni me prit jo? Kom me prit që në jetën të ma mirë, nuk e di. Falim dire të shumë. Falim, se më. Kallëzo.com kontaktoj Ministrinë e Administrimit dhe Pushtetit Lokal për të marrë një qëndrim rreth këtyre pretendimeve, mirë po të njëjtit nuk kthyen përgjigje. Gjithashtu, banorët që janë ankuar kanë dërguar ankesë zyrtare edhe në ministri, mirë po as ata nuk kanë marrë përgjigje.